GJKKO ka vendosur sot pezullimin e afateve të paraburgimit për Plarent Dervishaj dhe Julian Meçaj, të dy të akuzuar në lidhje me atentatin të 1 nëntorit 2019 në mbikalimin e Shkozetit, ku shënjestër ishte prokurori Arjan Ndoja. Vendimi i cili mbeti i ankueshëm u mor në një seancë të tensionuar që përfundoi me shtyrjen e procesit për datën 5 dhjetor. Gjatë seancës, Plarent Dervishaj pati një përplasje të fortë verbale me trupin gjykues Ai akuzoi mediat se po dezinformonin deklarimet e dëshmitarëve dhe njoftoi se po hiqte dorë nga mbrojtja e avokatëve Ilia Ilia dhe Gerta Gorjani. Menjëherë pas kësaj deklarate, Dervishaj u largua nga salla, ndërsa avokatët e tij kërkuan që mediat të përjashtoheshin nga seanca. Prokurori i çështjes Adnan Xholi deklaroi se e drejta e të pandehurit për të marrë pjesë në seancë respektohet, por kundërshtoi largimin e avokatëve. Nga ana tjetër, avokati Isuf Shehu kërkoi që pezullimi i afateve të paraburgimit të mos aplikohet në mënyrë të njëjtë për dy të pandehurit. Dervishaj dhe Meçaj po hetohen për atentatin e ndodhur në 1 nëntor 2019 ku automjeti i ish-prokurorit Arjan Ndoja u qëllua me breshëri automatiku pranë mbikalimit të Shkozetit. Nga sulmi mbeti i vrarë shoferi i tij Andi Maloku, ndërsa Ndoja dhe Aleksandër Laho, njohur si Rrumi i Shijakut u plagosën. Me tensione në sallë dhe vendime të reja në GJKKO, procesi pritet të vijojë në seancën e radhës me 5 dhjetor.